Të nderuar zonja dhe zotëri, mirëmbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Në këtë edicion do të ndiqnin. Kryeministri Edi Rama takon në Berlin kancelaren Angela Merkel, optimist për një vendim pozitiv për hapjen e negociatave. Brukseli u bën thirrje palëve politike të ulen në tryezën e dialogut për reformën zgjedhore. Është koha për një vendim pozitiv për integrim. Bllokohen rreth 1500 litra naftë në 2 pika tregtimi në Tiranë për shkak të cilësisë së dobët. Kontrollet çdo ditë për të ndëshkuar abuzuesit. Mirëmbrëma zonja dhe zotërin, gjithashtu në edicionin qendror të lajmeve ndër të tjera do të ndiqni. Opozita jep alarmin për rrezikun që i kanoset buxhetit nga koncesionet, vlera e projektit shumë e lartë, kompanitë po marrin kredi me interes të lartë. Arestohet në Danimark autori dyshuar i vrasjes së biznesmenit nga Shkodra Nart Polia, Kristian Sula, i fshihej prej disa muajsh në Danimark. Edi Rama takoi në Berlin kancelaren Angela Merkel, me të cilën diskutoi për reformat dhe hapjen e negociatave të antarësimit. Pas takimit, Rama shprehu besimin se zëri fort i Gjermanisë do të jetë në favor të Shqipërisë, ndërsa zyra e shtypit e kancelares vuri në duke faktin se Rama është i angazhuar edhe si artist, ndërkohë që vendimi i Bundestagut për negociatat do të merret në fund të shtatorit. Kryeministri Edi Rama zhvilloi këtë të premte një vizitë zyrtare në Gjermani, kryefjala e të cilës ishte garancia e Berlinit për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian në tetor. Kreu i qeverisë u prit nga kancelaria Angela Merkel në një takim me dyert të mbyllura në Kancelarinë Federale. Në fokus ishte procesi i integrimit dhe reformat e ndërmarra nga qeveria shqiptare. Një deklarat për mediat pas takimit me kancelaren, kryeministri tha se mori mbështetjen e Merkel për të çuar përpara procesin e integrimit. Kancelaria pati vlerësime shumë inkurajuese, pozitive dhe sigurisht ajo që është më rëndësishme, një predispozitë shumë pozitive për ta çuar përpara këtë proces dhe për të arritur në një përfundim pozitiv që do të thotë një mbështetje e Gjermanisë për atë çka të gjithë dëshirojnë. Rama u shpreh se Shqipëria nuk kërkon të marrë një dhuratë, por motivimin për të vijuar më tej në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Sigurisht që nuk bëhet fjalë për të marrë një dhuratë, bëhet fjalë për të marrë atë që na takon, dhe nuk bëhet fjalë për ta mbyllur procesin, por bëhet fjalë për të hyrë në një fazë të re me kushte në çdo hap, sepse i gjithë procesi është i kushtuar, duhet përmbushësh gjithmonë disa kushte për të shkuar një hap më tutje, pastaj disa kushte tjera, pastaj disa tjera, pastaj disa tjera, dhe llogaritë tregojnë që gjitha vendet që kanë kaluar në këtë proces, që është bërë gjithmonë më i vështirë për shkak se Europa, Bashkimi Evropian është bërë gjithmonë më i ngurtë dhe ka hyrë në vështirësi të reja me vetveten, ju është dashur të përmbushin qindra kushte. Edhe zyra e kancelares Angela Merkel zbuloi detaje nga takimin me kryeministrin shqiptar. Bisedimet u përqendruan në marrëdhëniet bilaterale, por edhe në çështjet e politikës europiane, si dhe ato rajonale. Kryeministri shqiptar nuk është aktiv vetëm në politikë, por punon edhe si artist. Ai i solli kancelares botimin e tij të fundit. 55 vjeçari Rama është kryeministër i Shqipërisë që nga 10 shtatori vitit 2013 dhe u prit nga kancelaria gjermane Angela Merkel me nderime ushtarake. Në fund të shtatorit, Bundestagu gjerman do të vendos nëse kancelaria Angela Merkel do të bjerë dakord për pranimin e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian me Shqipërinë në samitin e BE-s në mesin e tetorit. Pak minuta pas këtij qëndrimi, zyra e shtypit e kancelares bëri të ditur edhe 7 fakte interesante për Shqipërinë. Vetë kancelaria publikoi në rrjetet sociale një foto me Ramën që i dhuron librin e tij. Pas takimit me Merkel, kryeministri bisedoi me presidentin e Bundestagut, Wolfgang Schäuble, pasi parlamenti gjerman pritet në fund muajit shtator të marrë një vendim për negociatat me Shqipërinë. Ndërsa më herët gjatë ditës, kryeministri Rama, i shoqëruar nga ministri në detyrë për Europën e punët e jashtme Cakaj, zhvilluan bisedime në parlamentin gjerman me Komitetin e çështjeve europiane të Bundestagut, të kryesuar nga deputeti CDU Günther Kriechbaum.
E ndërsa Rama është optimist për mbështetjen e Gjermanisë, ambasadori i Bashkimit Evropian Soreka kërkoi nga palët rinisjen e dialogut politik. Diplomati tha se partitë duhet të ulen për të finalizuar mbi të gjitha reformën zgjedhore. Ndërkohë të martën, Tiranën pritet ta vizitojë presidenti i Këshillit të Europës Donald Tusk, i cili do të takohet me kryeministrin për negociatat. Pika e nisjes së dialogut mes palëve për zgjidhjen e krizës politike në vend. Pas një aktiviteti tek Ministria e Jashtme, ambasadori i BE-s në Tiranë, Luigi Soreka ka deklaruar se ka ardhur koha që të gjitha partitë të ulen e të diskutojnë për reformën zgjedhore. Kemi kërkuar të gjitha partive politike të nisin dialogun që prej nisjes së krizës. Dikush ka numëruar 35 thirrje për dialog dhe ne vijojmë ta bëjmë. Mendoj se dialogu duhet të nisë nga një pikë e veçantë dhe kjo mund të jetë reforma zgjedhore. Reforma zgjedhore është e rëndësishme, mund të jetë momenti kur të gjitha partitë politike të kthehen e të diskutojnë se çfarë është më e rëndësishme për shqiptarët. Zgjedhja e përfaqësuesve të tyre e bërë në mënyrë të drejtë dhe në përputhje me standardet ndërkombëtare. Diplomati BE-s ka theksuar se edhe vendimi për çeljen e negociatave mund të ndihmojë dialogun mes opozitës e mazhorancës në Shqipëri. Mendoj se vendimi për nisjen e negociatave mund të ndihmojë shumë dialogun. Të gjitha palët politike duhet kuptojnë se 91% e qytetarëve shqiptar dëshirojnë të bashkohen BE-s. Unë mendoj se të gjithë këta 91% e shqiptarëve i përkasin të gjithë spektrit politik shqiptar. Pak javë para vendimit të vendeve anëtare të BE-s, Soreka ka deklaruar se ka ardhur koha që të çelen negociatat për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Mendojmë se tetori është momenti kur Këshilli duhet të marrë këtë vendim. Unë mendoj se edhe vende të tjera anëtare po reflektojnë. Ky është momenti kur autoritetet shqiptare duhet të bëjnë të gjitha përpjekjet që të mbërrijnë në 18 tetor me të gjitha letrat në rregull. Pra, është e rëndësishme të vazhdojnë takimet në këto 5 javë. Kryeministri shqiptar është në Berlin për një takim të rëndësishëm me kancelaren Merkel dhe ne jemi të bindur se qeveria gjermane do t'i jap motivim shtesë qeverisë dhe institucioneve shqiptare për të provuar se ashtu si kundër Komisioni Evropian beson, Shqipëria është gati. Gjermania pritet i thot një po me kushte Shqipërisë për hapjen e negociatave, por ajo që mbetet ende e paqartë deri në datën 18 tetor është qëndrimi i Francës, e cila është skeptike në raport me zgjerimin. Komisioneri në detyrë për zgjerimin Johannes Hahn bëri të qartë se asnjë nga vendet e Ballkanit Perëndimor nuk do të antarësohet në BE pa patur një media të lirë. Gjatë një mesazhi në konferencën treditore që po zhvillohet në Podgoricë, ai kërkoi angazhim për të përmbushur këtë detyrim themelor për sundimin e ligjit. Vendet e Ballkanit Perëndimor nuk mund të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian pa një media të lirë dhe gazetari të pavarur. Ky është mesazhi i qartë që vjen nga Brukseli, ndërsa në Podgoricë po mbahet edicioni i tretë i ditëve të medias. Në një video mesazh drejtuar rreth 350 pjesëmarrësve në këtë konferencë, komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn deklaroi se liria e shprehjes është elementi kryesor i sundimit të ligjit. Nuk mund të ketë përparim në rrugën drejt Bashkimit Evropian pa ruajtur lirinë e medias dhe lirinë e shprehjes. Kjo është arsyeja pse ne po fillojmë dhe mbarojmë procesin e pranimit me kapitull 23 dhe 24 të sundimit të ligjit. Liria e mediave është një element kryesor i sundimit të ligjit në qendër të strategjisë së Ballkanit Perëndimor të BE-s. Kjo është konferenca e fundit për lirinë e medias në mandatin tim, por ju premtoj që edhe në portofolin e ri, Ballkani Perëndimor do të jetë një prioritet. Drejtori i përgjithshëm për politikat e fqinjësisë europiane dhe bisedimet e zgjerimit, Christian Danielson, deklaroi se sipas raporteve të Komisionit Evropian, situata e mediave në Ballkanin Perëndimor është fusha ku përpjekjet korrigjuese dhe veprimet pozitive të politikës janë më të nevojshme. Danielson gjithashtu theksoi se liria e shprehjes dhe ajo e mediave janë të panegociueshme për vendet që synojnë të integrohen në Union. Bashkimi Evropian do të akordojë një fond prej 20 milion eurosh në funksion të zbatimit të programeve rajonale dhe bilaterale të ndihmës për mediat në Ballkanin Perëndimor. Fillimi i vjeshtës i ka gjetur palët politike thuajse në të njëjtat pozicione, megjithatë zërat për një marrëveshje nuk kanë munguar. Por ndërsa Partia Demokratike këmbgul se nuk do të ulet në tryezë me kryeministrin dhe aleatët e saj, pjesë e opozitës së bashkuar kanë shfaqur hapur një tjetër qëndrim, se janë gati të hyjnë në zgjedhje edhe me Ramën,
por a do të ketë një marrëveshje deri në mesin e tetorit, kur Tirana pret të mësoj vendimin për negociatat. Me ne sonte në studion qendrore të lajmeve është ish deputeti i Partisë Demokratike, Flamur Noka. Zoti Noka, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Atëherë, zoti Noka, kryeministri Rama ishte sot në Berlin ku u takua me kancelaren Angela Merkel. A besoni se do të ketë kushte shtesë për hapjen e negociatave? Të gjitha infot paraprake bëjnë me dije se Shqipërisë do të vendosen kushte shtesë. Edhe deklarata e kryeministrit pas takimit me kancelaren Merkel në Twitter më shumë i gëzohet faktit që i dha dorën kancelares dhe i tregoi një libër që me pikturat e tij që kishte bërë në 6 vjet, se sa i gëzohet faktit që a do të ketë as do të ketë hapje negociatash. Kryeministri vajti në takim me kancelaren me punën e tij 6 vjeçare në shkaravina apo në vizatimet e tij dhe nuk vajti në takim me punën 6 vjeçare të kryeministrit dhe të qeverisë së një vendi që pretendon të integrohet në Europë. Kjo është shumë domethënëse. Ajo që është më e rënda është fakti që Shqipërisë në këto 6 vite, sa herë që diskutohet çështja e hapjes negociatave, vetëm i shtohen kushtet. Çka do të thotë, për fatin tonë të keq, Shqipëria në qeverisjen e rilindjes ka bërë hapa vetëm mrapa. Ishin 13 kushte, bëhet fjalë që mund të shtohen edhe 6 të tjera. Sipas medias zyrtare të qeverisë gjermane Deutsche Welle. Çka do të thotë që Europa vetëm se nuk po e thot direkt me Edi Ramën, nuk ka proces integrimit të Shqipërisë, sepse Edi Rama përfaqëson krimin dhe korrupsionin. Edi Rama nuk përfaqëson shpresën dhe ëndrrën e shqiptarëve. Ju kuptoj. Një ditë më parë, lideri historik i Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha, deklaroi se Partia Demokratike nuk duhet bëjë marrëveshje me kryeministrin Rama dhe të shkojë në zgjedhje edhe me Ramën si kryeministër. Në këto kushte, cila do të ishte zgjidhja për krizën politike? Kjo ka qenë një linjë e kahershme e Partisë Demokratike. Ju jeni në dieni, sikundërse edhe opinioni publik, për arsyet pse opozita shkoi në 16 shkurt në atë vendim që ishte djegje e mandateve dhe bërja njësh me qytetarët për të çliruar vendin nga një regjim dhe për të shpëtuar demokracinë e këtij vendi. Këto ishin arsyet. Pra, kjo ka qenë një linjë dhe vazhdon të ngelet një linjë e pandryshueshme. Askush të mos shpresoj se linja politike e Partisë Demokratike dhe opozitës ka ndryshuar në raport me regjimin e krimit dhe të kleptokratëve. Kjo është zgjidhja e vetme që Shqipëria të ketë mundësi të zhvillojë zgjedhje të lira demokratike. Kjo është zgjidhja e vetme që Shqipëria të ketë mundësi, pasi të bëjë zgjedhje të lira dhe të ndershme, të hedhë hapa drejt ëndrrës europiane, ëndra e kaheshme e çdo shqiptari. Nuk ka asnjë rrugë tjetër. Ujkut nuk mund t'i besohen mëlçit në qafë. Këta kaq mund të them për Edi Ramën. I kuptoj. Ndërkohë, në anën tjetër, LSI, Republikanët apo edhe Partitë Djathta kanë deklaruar se janë gati të shkojnë në zgjedhje me Edi Ramën kryeministër. A mos ka çarje në kampin opozitar? Kjo që thatë ju është pak do doja t'ju them që është pak keq kuptim i deklaratave të tyre. Çdo kush nga kampi opozitar, qoftë edhe nga Partia Demokratike, ka deklaruar qartë që realiteti në Shqipëri është i tillë që Partia Demokratike dhe opozita fiton sido që të shkojë puna, por askush nuk ka thënë që ne do të hyjmë zgjedhje me Edi Ramën nga opozita. Partia Demokratike dhe lideri i saj janë dërguar mjaft të kujdesshëm në raport me aleatët. Çdo javë ka tryezë për hapat dhe për aksionin dhe për vendimet. Deri më sot as nuk ka ekzistuar, pas nuk do të ekzistojë një çarje e tillë në linjën e kampit opozitar. Kampi opozitar është solid dhe i vendosur. Me Edi Ramën nuk ka zgjedhje të lira, nuk hyjmë në zgjedhje dhe me Edi Ramën nuk ka integrim. Ne jemi dakord të bisedojmë me Partitë Socialiste pasi
Edi Rama të largohet nga kryeministër dhe të hapi rrugë një qeverie tranzitore e cila do të marrë përsipër ato detyra që ne i kemi thënë. Zgjedhjet e lira, dekriminalizimin, reformën zgjedhore dhe pastaj të ecim përpara. Ju kuptoj. Partia Demokratike ka nxjerrë deri tani dokumente që sipas saj vërtetojnë se të paktën 3 kryebashkiak nga 30 qershori janë të dënuar. A disponon Partia Demokratike të dhëna të tjera edhe për kryebashkiak të tjerë? Partia Demokratike i ka bërë me dije opinionit publik, por edhe partnerëve ndërkombëtar, fakte të pakundërshtueshme në lidhje me mentalitetin qeverisës të Edi Ramës, i cili është i lidhur tërësisht me krimin. Pse? A mund të ishte një kryeministër tjetër dhe të zgjidhte edhe kur ishte një garë i vetëm, garë me vetveten, sepse 30 qershori nuk ishin zgjedhje. Ishte Edi Rama, ishte në garë me vetveten. Asnjë kundërshtar që t'i rrezikonte karriget. Praktikisht të gjithë ta që mund të quani ju kryetar bashkish, janë kryetar komitetesh ekzekutive të një kohe moderne ndryshe nga koha e diktaturës. Sepse gjithë u zgjodhën vetëm me votat e partisë dhe me votat e popullit. Dhe megjithëse brenda vetëm me votat e partisë dhe pa kundërshtar, Edi Rama nuk hej dorë nga mendësia e tij kriminale dhe afeksioni i tij shpirtëror ndaj krimit dhe strukturave të tij. Pse? Sepse tregoj qartësisht i vetëm një zgjedhje pa kundërshtar dhe përsëri nuk mundi të caktoj intelektual figura frymëzuese për qytetarët, por zgjedh individ të inkriminuar duke filluar nga Shkodra, Vora, Vaudes apo edhe në shumë vende të tjera. Dispononi të dhëna edhe për kryebashkiak të tjerë? Duhet bëni durim se hap pas hapi Partia Demokratike do t'i bëj me dije edhe për ju, edhe për opinionin, por edhe për partnerët tanë ndërkombëtar të gjitha. Kam dhe një pyetje të fundit, zoti Noga, si do të vijojë aksioni i opozitës kundër qeverisë në vjesht? Ne kemi të përcaktuar devizën tonë të aksionit politik. Tryeza e opozitës do të përcaktojë gjithë hapat. Sigurisht, protestat kanë qenë dhe janë një nga shtyllat kryesore të aksionit politik të opozitës, por për hapat të mëtejshëm do të vendosë tryeza edhe institucionet e Partisë Demokratike, por edhe tryeza e kryetarit partisë tonë me aleatët tanë, tryeza e opozitës. Ju kuptojmë. Nuk mbetet gjë tjetër veçse t'ju falenderoj, zoti Noga, që ishit sot në studio. Faleminderit ju. Do të çojmë të tjera zhvillime. Inspektoriati Qendror Teknik bllokoi afro 1500 litra naftë në 2 pika tregtimi për shkak të cilësisë së dobët. Ministri Belinda Balluku siguroi se kontrollet do të jenë të përditshme për të ndëshkuar abuzuesit me karburantit. Ndonse autoritetet kanë deklaruar se kanë tregu nën kontroll, abuzimet me cilësinë e naftës janë ende prezent. Denoncimi është bërë nga vetë Ministria e Energjisë. Vetëm pak kilometra nga qendra e Tiranës, kjo është një nga 2 pikat e karburantit të bllokuara që tregtonte naftë pa cilësi për konsumatorët. Inspektorati Qendror Teknik ka kryer një sër kontrollesh nga ku ka rezultuar se në total janë bllokuar rreth 15000 litra naftë. Në rreth 130 kontrolle në rajonin e Tiranës kemi konstatuar 2 shkelje, pra këtë karburant ku jemi këtu, këtë pikë distribuimi dhe një tjetër në Kamës, në Guzi 2015. Dhe me njëherë nga pas analizimit dhe daljes së rezultateve nga ana inspektoriatit Shtator teknik dhe industrial është marrë masa e bllokimit të produktit. Gjithashtu edhe ka filluar inspektimi online, ku pas përfundimit të inspektimit kemi marrë edhe masën e penalitetit me 15 milion lek ose 1,5 milion lek të reja për gjithë secilin nga të 2 pikat e distribuimit. Ministri Belinda Balluku tha se kontrollet për cilësinë e naftës do të vijojnë në të gjithë vendin dhe se ky nuk është një aksion, por pjesë e punës së përditshme. Ajo që duam t'i themi të gjitha subjektet duhet plotësojnë rregullat, kriteret, parametrat e cilësisë dhe rregullat fiskale dhe ligjin në Republikën e Shqipërisë. Askush, sigurisht subjektet bëjnë ankesa, ka pasur dhe këtu kemi pas reagim nga pronarët, megjithatë duhet kuptuar që kjo është një luftë dhe lufta ka zero tolerancë. Pak ditë më parë, 9 kompani të mëdha që merren me importin dhe tregtinë e hidrokarbureve rezultuan me shkelje nga administrata doganore pasi kishin shmangur taksat dhe tatimet, duke bërë që në arkën e shtetit të mungohin 1 milion euro.
Ministria e Infrastrukturës anullon tenderin për njërin nga lotet e rrugës Kardhiq-Delvin, vendimi shmar pas ankesës së njërës prej kompanive pjesëmarrëse në garë. Kjo do të thotë se përfundimi i këtij aksi të rëndësishëm që shkurton ndjeshëm distancën drejt Sarandës do të shtyhet në kohë. Mes pikpyetjesh të forta mbi ligjshmërinë e procesit, Ministria e Infrastrukturës ka anulluar një nga lotet e tenderuara për ndërtimin e rrugës Kardhiq-Delvin. Kjo do të thotë që tenderi me vlerë 2.3 miliard lekë do të kryhet nga e para. Ministria thotë se ka tagrin për të rialokuar parat në projekte të tjera që janë në ecurim më të shpejtë të punimeve. Ministria Belinda Balluku ju përgjigj interesit të medias duke thënë se punimet në këtë rrugë vijojnë normalisht në segmente të tjera, ndërsa për lotin e pezulluar, punimet do të shtyhen në kohë. Ministria ka të drejtë që të jap prioritet disa nga çështjet emergjente që mund të ketë, dhe kjo nuk ka lidhje nëse ka fonde apo nuk ka fonde. Këto janë prioritete momentale që ka Ministria. Ministria nuk dha një argument bindës të anullimit të këtij tenderi, i cili ishte në fazën finale, por historiku i procedurave të tij ngrehiet dyshimi për ligjshmërinë. Pas përfundimit të garës, autoriteti rrugor shpalli fitues kompaninë me çmimin më të lartë ofruar, duke argumentuar se të tjerat nuk plotësonin kriteret teknike. Por ky vendim u ankimua në komisionin e prokurimeve nga kompania që kishte ofruar çmimin më të ulët, duke hedhur poshtë vendimin e autoritetit rrugor. Po flasim për shtyerje të një procesi. Kjo shtyerje procesit vjen për shkak sepse ka një prioritet tjetër i cili është më emergjent. Ju duhet ta kuptoni që ARSH-ja nuk bën vetëm rrugë të reja. Kemi ura, kemi rrugë të cilat mund të kenë emergjenca dhe duhen mbuluar. Tashmë autoriteti rrugor do të shpall një datë të re për hapjen e garës, e cila parashikohet të ndodhë në vitin e ardhshëm. Ky aks konsiderohet një nga projektet më strategjike në infrastrukturë, pasi shkurton ndjeshëm distancën drejt Sarandës. Dy koncesionet e fundit të miratuara në parlament sipas opozitës rrezikojnë seriozisht buxhetin e shtetit. Për herë të parë, vlera e projektit është më e lartë se sa fondi i miratuar, ndërkohë që kompanitë do të marrin kredi me interesa shumë të larta për të ndërtuar rrugët. Një ditë pasi parlamenti rivotoi koncesionet për ndërtimin e rrugëve Milot Balltrene, Urikum Dukat, Partia Demokratike ka shpjeguar pse sipas saj këto kontrata janë korruptive. Antarja e kryesisë Jurida Tabaku ka deklaruar se për herë të parë një kontratë vlerën e ka në euro, duke rritur rrezikun për buxhetin e shtetit. Për herë të parë në historinë e kontratave publike, vlera e plotë e projektit është më e lartë se vlera që është tenderuar. Sipas kontratës, vlera është 213 milion euro pa TVSH, ndërkohë që është tenderuar për 161 milion euro, pa garë, pa transparencë e përcaktuar. Tabaku ka listuar arsyet e tjera që kanë të bëjnë me faktin se Ministria e Financave nuk ka dhënë miratim paraprak për këto koncesione, e projektet do të realizohen duke marrë një kredi tregtare me normë interesi 5%, shumë herë më të lartë se sa çdo formë tjetër kredimarrje. Çdo shqiptar duhet ta ketë qartë se nga vota e deputetëve, që janë thjesht marionetat e Ramës në këtë rast, do të kushtojë në total 366 milion euro, duke ndikuar në rritjen e borxhit publik me një të rënd të lapsit në 2.8%. Dje borxhi publik u rrit me 2.8%. Partia Demokratike ka theksuar se këto kontrata do të jenë të parat që do të kalojnë në sitën e ligjit antimafia, sapo e djathta të vinë në pushtet. Partia Demokratike reagoi edhe për nivelin e papunësisë që sipas saj nuk ka shënuar rënje, ndryshe nga pretendimet e qeverisë, tekson opozita, të gjithë treguesit ekonomik janë përkeqësuar. Unë kam nxjerrë disa anketa që janë publikuar, edhe e para është anketa mbi treguesin e besimit të konsumatorit dhe të biznesit, e publikuar nga Banka e Shqipërisë, ku tregon se ndjeshmëria ekonomike ka rënë me 0.7%, ndërsa besimi i konsumatorit për ekonominë shqiptare ka rënë me 2.2%. Numri i bizneseve të falimentuar në të tërmujor është mbi 2.000, një numër i cili vjen dhe rritet dhe tregojnë që bizneset mbyllin aktivitetin e tyre, pra nuk mund të ketë punësi. Vetëm në këtë realitet mashtruese e Ramës punësohen njerëz në vendet që ato i dinë, ndërkohë që rekordi i vërtet është falimentimi i biznesit, braktisja e ekonomisë dhe largimi i shqiptarëve për një jetë më të mirë.
Nuri Belba, kryetari i ri i Bashkisë së Përrenjasit i zgjedhur në 30 qershor, ka kallëzuar penalisht paraardhsen e tij Miranda Rira. Ish kryebashkiakja e zgjedhur nga Lëvizja Socialiste për Integrim akuzohet për shpërdorim të detyrës në lidhje me projektin për ndërtimin e fushës së re të sportit në Përrenjas. Pas kallëzimit reagoi edhe ish kryetaria e Bashkisë, e cila tha se po sulmohet politikisht. Përmes një statusi në rrjetin social Facebook, Miranda Rira tha se padia është bërë me urdhrin e Taulan të Ballës. Vettingu në drejtësi vijon të largoj magjistrat nga sistemi. Këtë të premte Komisioni i Pavarur i Kualifikimit shkarkoi nga detyra gjyqtarit në apelit për krime të rënda Gjovalin Përnoca. Gjyqtari me një karrierë të gjatë në sistemin e drejtësisë, madje edhe ish kryetari i gjykatës së apelit për krimet e rënda dhe i dekretuar disa vite më parë nga presidenti i Republikës për në gjykatën e lartë, rezultoi me probleme sa i takon pasurisë. Vetë Përnoca më herët i cilsoi lapsuse gjetjet e LDKP-s për pasurinë, megjithatë kjo nuk u mor parasysh nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Arestohet në Danimark autori i dyshuar i vrasjes së biznesmenit nga Shkodra Nart Polia. Kristian Sulaj, i shpallur në kërkim ndërkombëtar, u kap në Kopenhagen, ku fshihej prej disa muajsh. 6 muaj nga vrasja 35 vjeçarit Nart Polia në fshatin Grudere në Shkodër, policia ka arritur të verë në pranga autorin e krimit. Kristian Sulaj, personi akuzuar për vrasjen me armë zjarri të Ferdinand Polis në datë 20 mars të këtij viti, është arrestuar në Danimark. 27 vjeçari nga Shkodra ishte në kërkim ndërkombëtar prej muajit mars dhe është prangosur në Kopenhagen. Këtë të premte ai është ekstraduar në Tiranë për të përballur me akuzat. I riu akuzohet për vrasje me dashje në bashkëpunim të polis, i njohur ndryshe edhe si Nardi Bujtinave. Për të njëjtën ngjarje janë arrestuar dhe 3 persona të tjerë. Ferdinand Polia u ekzekutua pas ditën e 20 marsit në një prit që u bën në afërsi të një servisi, ku kishte çuar autometin e tij tip Foristrat për ta lyer. E kaluara herët në Itali, ku qëndroi për disa vite si emigrant, dyshohet të jetë shkaku që i mori jetën 35 vjeçarit. Polia njihet edhe si një nga njerëzit më aktiv në mbrojtjen e Alpeve shqiptare, ndërsa punonte si inspektor i administratës së zonave të mbrojtura. Policia e shtetit arrestoi edhe një shtetas tjetër antar i 4 grupeve kriminale në fushën e trafikimit të drogës që u goditën gjatë operacionit Limit. Blut publikuan edhe pamjet e operacionit ku forcat speciale pas një hetimi 3 vjeçar ndërhyn në disa qytete të vendit. Gjatë operacionit në Shqipëri dhe Greqi u sekuestruan rreth 320 kg kanabis, 7.5 kg kanabis në formë çokolate, 2.4 kg kokain, laborator për kultivim të bimëve narkotike, 3800 fara kanabis, si dhe u azgjesuan parcela me bimë narkotike të kultivuara. Vettingu në polici duket se ka mbetur pengi i vonesës në dhënien e informacioneve nga prokuroria, shish dhe qendra kombëtare e biznesit. Nga ana tjetër, Komisioni i Jashtëm i Vlerësimit kërkon staf mbështetës për të përballuar procesin. Si të mos mjaftonte zvarritja në kohë, ende e panisur seancat dëgjimore, vettingu në radhët e policisë së shtetit paraqet probleme të tjera. Shkak janë bërë 3 institucione të rëndësishme në vend që kanë vonuar informacionin drejt Komisionit të Jashtëm të Vlerësimit për 45 drejtuesit e parë, për të cilët ka nisur verifikimi. Kemi përgjigje të munduara nga Prokuroria e Përgjithshme, të cilat na kanë treguar ne finalizimin e një hetimi në fund. Ndërkohë, nëse flasim për institucione në të cilat ne kemi vështirësi me leximin e informacionit që na vjen, çka na ka çuar ne në fazën e dytë të kërkimit të një informacioni nga këto institucione, kryesisht lidhet me institucione si Shërbimi Informativ i Shtetit. Ndërkohë, Komisioni i Jashtëm i Vlerësimit ka në dorë edhe denoncimet e para të qytetarëve për zyrtar të policisë. Pra në faqen tonë ekziston një rubrik denonco, në të cilën publiku i gjerë është i ftuar të bëjë denoncime për raste specifike. Me që jemi këtu, vlen të theksojmë që deri më sot ka filluar të vinë denoncime për raste të caktuara. Kryetarja e komisionit që do të kalojë në sit 300 drejtuesit e lartë u kërkoi deputetëve staf shtesë për mbështetje administrative. Ka pa i renditi si një problem tjetër edhe dorëheqjen e disa antarëve të komisionit apo sekretariatit teknik në prag të nisjes së procesit. Pas përfundimit të fazës së parë, faza e 2 do të kryhet nga shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat. Rreth 12.000 efektiv do t'i nënshtrohen vettingut.
Përfshirja e SQBA-s u bë pas ndryshimeve që kërkoi ministri i Brendshëm Sandër Leshaj, pasi sipas tij, në këtë mënyrë i kursehen buxhetit të shtetit mbi $2.6 milion. Inspektorët e mbrojtjes së territorit në Durrës nisën largimin e të gjitha kioskave që ndodhen pranë shkollave të qytetit. I njëjti aksion u zhvillua edhe në Burrel, ndërkohë që kontrollet do të përfshin edhe fshatrat. Asnjë kiosk që tregton ushqime të shpejta apo mallra të tjera për nxënësit pranë shkollave nuk do të lejohet të ushtrojë më aktivitetin. Vetëm disa ditë para nisjes së vitit të ri shkollor, Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit në bashkëpunim me Policinë Bashkiake të Durrësit nisin largimin e kioskave që gjenden pranë shkollave 9-vjeçare dhe të mesme. Ndonse këto dyqane qëndrojnë prej vitesh në trotuar dhe një pjesë janë me leje, bashkia ka vendosur heqjen e tyre. Në total janë 70 të tilla që do të zhvendosen. Në qytetin e Durrësit janë rreth 17 kioska, por aksioni siç thash do vazhdoj edhe në fshatra, njoftimet tashmë janë bërë. Brenda datës 21 do fillojmë aksionin edhe me shkollat e fshatrave dhe ju siguroj që asnjë kiosk dhe asnjë trotuar nuk do jetë i bllokuar. Drejtori i Policisë Bashkiake u shpreh se aksioni vjen pas ankesave që kanë ardhur nga drejtues të shkollave dhe prindër të nxënësve. Kjo është marrë shkak edhe nga ankesat e shumta që kanë bërë drejtoritë arsimore, drejtoritë e shkollave, prindërit e nxënësve, pasi ka pasur shqetësime për shitës ambulant, për kioskat të cilët shistin produkte ushqimore jashtë kushteve higjieno-sanitare dhe jashtë pa leje nga bashkia. Dy strukturat në varësi të bashkisë që po kryejnë këtë aksion kanë bërë të ditur se 26 kioska do të hiqen pranë shkollave të qytetit dhe 44 në shkollat e fshatit. I njëjti aksion është zhvilluar edhe në qytetin e Burrelit. Zhvendosja e kioskave nisi në orën 6 të mëngjesit, ku pas njoftimit 5 ditor të bërë nga bashkia MAT, subjekteve që tregtonin u janë prishur objektet pranë shkollave. Gjatë punës, inspektorët nuk kanë hasur rezistencën e tregtarëve pasi ata kanë qenë të paralajmëruar. Ata student që kanë dalë fitues në disa degë duan të ndryshojnë fakultet, duhet të bëjnë shregjistrimin. Procesi nis në 16 shtator dhe do të zgjasë 48 orë. Me 16 shtator nis procesi i regjistrimit në universitete i atyre studentëve të cilët janë regjistruar në njëra nga degët fituese, por duan të ndërrojnë programin e studimit, në të cilin sërish rezultojnë fitues. Zëvendës dekani i gjuhëve të huaja pohon se kjo fazë do të zgjasë 24 orë. Në datë 15 shtator mbaron raundi i parë i regjistrimeve dhe menjëherë pas saj, me datë 16 shtator, studentët kanë të drejtë të kërkojnë regjistrimin tek ato degë ku janë regjistruar pranë fakulteteve përkatëse. Më pas, ata studentë që regjistrohen mund të aplikojnë në raundin e dytë dhe që regjistrimin mbasi aplikon studenti ne hedhim në sistem me konfirmim nga sistemi që ka bërë kërkesën aplikanti për regjistrim dhe pasi marrim okay nga sistemi ne japim regjistrimin studentit. Dhe bëhet vetëm në datë 16. Më pas sistemi është i mbyllur. Raundi i parë mbyllet ditën e diel, ndërsa në datën 16 shtator nis raundi i dytë, i cili gjithashtu do të ketë 7 faza 48 orësha. Ndërkohë raundi i tretë që nis në datën 30 shtator do të ketë 3 ditë afat regjistrimi. Viti akademik 2019-2020 starton në datën 14 tetor. E shtuna është ditë aksioni për pastrimin e kryeqytetit. Kryebashkiaku i Tiranës Elion Velia i kërkoi mbështetjen e qytetarëve për një mjedis më të pastër. Tirana me 16 shtator do të presë nxënësit me një ambient më të pastër. Ditën e shtunë nis aksioni i pastrimit, ndërkohë që në mbledhjen me administratorët e njësive, kryebashkiaku Elion Veliaj bëri thirrje që qytetarët i bashkohen kësaj nisme. Ne do kemi një ditë aksioni, pastro Tiranën në një ditë. E kemi kthyer në zakon para se fillojë viti ri shkollor, sidomos në të gjithë terrenet rreth e përqar shkollave, kopsheve të çerdheve, ne të bëjmë një aksion pastrimi. Velia ju kërkoi edhe një herë prindërve të regjistrojnë fëmijët në shkollat më të afërta. Prindi duhet thënë, insistimi për ta çuar në një shkollë tjetër është në fakt dëmi më i madh që i ke bërë, jo vetëm fëmijës tënd, po edhe 40 tjerëve që ai do shkojë tipi Kalapiç. Të merr një orë të bësh këtë distancë dhe një orë të kthehesh nga kjo distancë, se në pjesën më të madhe bëhen me furgon që shkojnë disa fëmijë bashkë, lën lagjin e tyre për të shkuar në një lagje tjetër, janë 2 orë në ditë. Këtë vit, nxënësit e shumë shkollave në kryeqytet do të zhvillojnë procesin mësimor në ambiente të rësisht të reja. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus.
Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë. Mirupafshim.